O mik. Kur se kësha prit, se ti bile më dallavera. Kur hiç. Ai. Bre Sokol, jena korrit. Jena korrit. Jo, s'ka faj ky, që ky ka faj, ky joni. Se më unë se ti burri mirë, Ke, ma, po shitesh burri mirë, pa bas ti këtu. Për me a? Po, Të më bazë dallavera. Pa, vende bazën që na të qutat, shumë mirë na. Po, fort. Ha. Unë kur s'isha besu se më do kjo me juve. Bile jem zhgënjy shumë për te e mikse të këta i një. Po ti me bon kësi dallavere me n'hapa ish familjen, kjo është diçka e re për mu, s'kisha mujt me marë për asysh hiç. Ka do shumë të ka do. Me na fol bre Sokol. Pasha zotën qaj, buë që aty më ka shtinje. Kena gabu shumë. Ja, ti ka pojtë edhe vetë, se unë s'kom shtim në zërë. I ki lypë edhe vetë. Po, pak, hajtë, pare këthe, hajtë. Këta dytë Sokol janë dallavërgji. Për mund dynjes nuk më pos qef me pos jellnim edhe me prish mi qasi. Ti më s'fëll ti për neve, pare këthe e njëri, tes, mek, pare këthe, edhe ti. Unë jem zhgënjy total. Nuk kom kur far komenti për juve, nuk kom. Këta e një, këta pisat e mi e një. Po përsi bon edhe ti dallavere mik, unë zjam isha. Ja, Unë poret e mija, pjesën temi jam gjene me t'i kthy Sokol. më duhet me i kallëzu Po, qes që është edhe këta duhet me t'i kthyje e me t'kërpu në aty folje si na korrit me tyje. Unë pjesën teme po ta kthej, ktheni edhe ju poret njërit. Ti kështë e fundet tua, këthe e paret njëri. Ja, unë Kthej edhe ti, kthej, a mua edhe agroni i ka 1000 i ka marrë bebe. Po, jep edhe ti, shitesh burri mirë ti tana herët këtu. Jep ja. A ti dhash më aty dje 500 bakshishën e? O, që ku i kam, o vej, që ku i kam. Edhe ti ke marrë porë? Jo, moja ku morë se do kemi adhonë 1.000. Po e valloj, ma pjesë, qëti tanë, edhe ato O, t'jesh. që këtë ti që 1.500 do kemi adhonë shtis, ja ku morë dhash, bëjmë, shetra numër, e vanë me. Pisis je, qu, hecbon. Mirë e ka e bërë. Sokol edhe një gjohë, nuk kum pas qef me ditë. As familja jem, as motra jem. Jo, në motra se kom jetë me i kallëzumi. Kom posh zotën, ja, s'ka posh zotën. Unë kom jetë. Edhe mo kur nuk kom e gabue, as para ti, as para kërkujne, e nuk kom pas qef me ditë. Ti do më na prish me qasin e krejtëm. Qu banë, qu ju banë. E qu banë. Nësi ka dallavërgji. Jo ka dzej krejtë. Ta shkallzojnë e ty për ta. Ta dallavërgji, ta shkallzojnë e për ta. Pisa, se t'ja u thaj, bëjnë t'ja u thaj. Pisat e kësi. Sokol posh zotën, kom thonë për shefi bu. Qysh? E di që kena gabue. Qysh me pash zotën e pash zotën e pash zotën. E di që kena gabue. Jo, zot mos e bën. Na prish me sin krejt na prish. Zot mos e bën. Ata dy dallavërgjit jam ra prej e tyne, e di që kum gabue. Ja, ti ka kujt edhe vet pak me se nuk e përsëriti. Ku kush nuk mundet me shtin sendet shia pa desh edhe vet pak. Ja, po ti ka kujt pak. Po stema jam tha pak 500 më shumë, tash edhe kom. Edhe një 10 që janë shojmë bashke. Ta na i ke bo. Qashtu është Sokol. Qu edhe ti edhe shkon shpi edhe lemra hatse. Ku sa jem shgënjy. Nuk kum pos ja bra Sokol me ditë. Do më na prish këtë posh, sidomos motra jeme mos ta del. Krejt kom i kallzu. Jo bra burr. Jo bra burr. Pse mos më i kallzu? Nuk ka më ndodh mo. Ata dy kanë foje, edhe për herën e port kallzuva, edhe për tash. Unë mo nuk i bëj këto gabime. Erdhe më tha, kështë burri mirë, luli 500 po stema, ne tash të erdhe këtu të ma futë 10.000 me të bashkë. Qashtu Shka u bon tash, edhe herën e por ma pas ki pa futë bashkë. Jo, po korete, me tonë të vërtetin e u korete me tyje, po nuk jo mo kur nuk ka me ndohë. Mek, po kësi miki, ta të më na prish misasina? Ka dar marrë burse s'prishet me qasia për 10.000 euro, por t'i kthym gabimin e pranum, kom qef me meta 5 Mos me pa marrë vershon e ma, e tjetra i qenë, 50.000. Jo, mo, po thëmë që nuk ka me ndodhë, kjo punë dhe nuk guzën me ndodhë, mo. Inshallah s'na ndodhë mo, se vallaj prishet këtë misasia. E di, po dytë ata ishin dallavërgji, po mje kesh edhe për vlotë unë, ata ishin dallavërgjit më dhajnë. Ta ti nëjë që daja kone si vallaj kome t'i bon, si në kom s'kanë me mujtë me najtë. Nuk e kom problem, në esh punën e ty nëse këta ti nërejsh shumë. Esh më s'ki dërti. Pisat e kësi. Iha, erdhi sarbre. Qëre, pas ka morë moldi me të po, sytë më pas kanë qërë. Shio, po si qërim. Mos e valloj, ma mirë mas me konë. I lët i tishën, me probleme.
Që shëninjës? Mirë shnosh jemi, këtë mirë. Krejt shnosh, mirë. Uka, vallahi bosi ma mirë mas me kon me dë burqe që tu. Ja, po të qerim se çdo se një bon zgjidhje, Mi mos. bon zgjidhje, po për mi bon zgjidhje po duhet me pos porën. E pora s'pa, Ja, jam ras bërë. Bon, po të gjitha veç më hoshet sa ka shumë. Veç pak. Ahmed Barqa. Pa më femër I loga. Po të ikum lo, po jon hi bërqa peset që ja pa ta mor rifotit, e mora dorë rifotit, me këthi rifotit. E që shkujtove, tash ikum mor tjetër kun për me këthi bet rifotit, e qashtu. Tash, a përse që pasha zotin ftyra në shkoj, Po të qerim, O, Besar. s'ka në bat halli çdo senit. a përse, a pas ke njet me në gjeta? Jo, thash me fol me ata që I ki bërsh, mi tha me shtim pak. Me shty, po që 2-3 herë për kusherin një jam, që 2-3 herë e kom shty votën. Pasha zotin ftyra në shkoj në pazar, s'kam qërë dalë. Po, bashim, po, a shumë jena, sa janë? Jo, bre, s'janë shumë, janë... Sa? Bre, Miguel. Ku qana pas ka gjithë, qana... Mësum ku ka të i rakoq, mësum ku ka të në pikoj djetën me vloset, unë ati sa e du. Oj, gjësë këtë shëtë se me bëm qarën, në zgjidhin, po vje keq, po 10.000 vallahi si kam. Si ki 10.000? Jo, 10.000 si kam. E sa i ki? Për 7.000, I kam qëtu e kësha bon zgjidhin. Hajt, 3.000 për ti fol, ja. Pja fol, Po, 3.000 pja fol. Po de... Po, pja fol. E ku I merë 3.000? Ku I merë? Ku I merë? I merë ti? Se më sa visune me më kush me dasha mirë mi me kusherit mi. Lipa ti të kusherit e tu. Edhe ti ki vlasni. Vëllhash, veç mirije për zgjalli. Se qëre, këta I ashtin, që ta e dojnë në lindja ime, por që ta për në mojnë. A për kush? Po për zotë, po vje këtë morë, po vjetë. O shqyqër që ju kena, të preksha për të mirë, shqyqër që ju kena. Zotë, të mirë të qëfë në familje të unë, të mirë, a kifmi? Jo, po që të nuk kam, edhe nuk kam... Se? Po s'jam I martu, që pas të një, s'kam mirë se I martu. Si I martu? Jo. Që tërë këtë djoli? Qysh, njës tërë këtë djoli Me pa shku martu. për. Ashtë ku pas fatin edhe... E kjo qa është njës këtë? Kjo nazë është thirët prej... Ja, E kam dhura prej nanës e Ma se kam. kime në I t'humjen. Jo, Nuk ka goli, për letra nuk ka goli. Ja, si kam heqim, kam është vërtit. E vallohi. Ka I gjës, ata që unë që janë ja. Që tash I eron Një njëri. kuvarët në Kosovë du venin tem edhe unë du me marrë. Që, I shkojnë dërës, po te sot kë sonje në karahatu. E ti qësh mos në karahatu si të kemë tënin. Ka zëjnë gjës folë për do, me shkull, me zanë, qysh për do? Vish një tjetë shqiptare. Ja, to sa glom shqiptore, që ka zanë. Shumë. Edhe nash, shqyqër e I do që I kemi juve. Po, Edhe pa juve, edhe nas mujë. Valloj, na pa juve, as qas në këshin homër, po... Po, basërim unë për ti japë që to, shumë mirë se më duhet me shku. Jo, Ani, bocit, po, edhe unë nuk, ja për Ja, të besoj... ka dole, amin. Ja, amin mu këto. Borë që shkoj në bashkë në E, shumë mirë, bravo. E të mirë se qashtu gjithë jallon qëre kjo, qashtu fletë shumë se pasha zote zemrë në kodë dukat. O shpirt mirë, bon e mirë. Thashte, Ajnë falimderit shumë, bro, ju shpo interesoj më gjithë nusën me nusën më ba. Fere njerë apo dënë pite, afli, qka ta do zemra me te? shku për ne pa orë ma më Falimderit, rrite. se nuk kam... Zgjidhe orë me një ki. Te, në ato më njës pa orë të na më hongër, një drek nuk E bënë. që ku veti qëfar pite, pra unë kam rakë se asi pite që shithojnë me që si me Me ro, kalpite, me ro. Se- Pasha zoten ta qetë rejtin kjo e ta bën pitën që edhe kisa I ki ka për me... 15 vjetë që s'kom hongër pite me asi. Hajde, hajde pro. A falimderit Hajde. shumë, falimderit. Hajde shola për hajde dhe mosu nes anej. Mos lorë zoti pa që si kusheri edhe që punë. Edhe unë lutë më shkotë pa ju. Ka inqës, mosu nes në thonë pa orë se inqja Që shme të nuk i kamera. më shku pa martu, këtë herë. Falimderit shumë. Me a gjithë më marru më zëndi, qëre kush. Zoti mos lorë pa juve, që si kusheri jashtë në kemë këtu mrena, po s'ka hajë për ty një. Ja, po asy ka në shansa atyne, po ko dipet atyne janë qështu. Po, falimderit shumë. Hajde për hajri shola, Hajde, hajde hajde, hojri e mos dofi mori. shola, hojri e dofi. Po zigla për të shkas po mojë. Po me kaj se po më vjen keq, po shqyqyr që...
Ore, Kirrin, pjado i bës për 150.000, 100 e kumblet, ta më 50 Haj se si jam budallon e mire, puna e hanë kë. Opa, që e besa, që i ba, që e besa, edhe parking ka kë, opa, t'ja lom parking që aty. Besa, qëra, halal t'guftu. Nuk disurit, halal t'a bosh zote. Supermarket Besa. Hoppa. O, puna mor. Va. O, Ibo, puna mor. Aje lo, qysh je si je? Aje gjatë, ta djelë të tua? O, ju rrishit. A, puna mor gjatë. Allah, po punana, bobet për një mëna, ha ju rrishit. Dy i kia? Aj, zotit i ruj. Ibo, e ti pak jam korit me ty, po dhe ata shokët e mi më trahtu në tonë, e jam jetë vetën edhe më dole me ta sen zvi bre burë, më kanë mashtru, unë e ty s'kum tosh me të mashtru, po kum tosh me bo biznes me ty, po nuk shkoj. E qërë tash, ti Mercedesin e ke po gjipin, gjipin e kum ble 150.000 euro po talon. Është special. Për 150.000 euro vjerë me 100.000 e gjonë kudur. Po e gjonë, po jam jo special, i ka shumë senet në gjitha për mase, për para, unë ashe. Që kirën për 150.000, janë hiq pe i borqit. Tjerat me kalimin e kohës para, mas, unë ashtë të jetin që, o të jetin që të na imi, veç vanim se fshtim s'ki. Jo, pështim jo. Jo, ase, po, qashtu. Pështim jo. Adhe që po, pa. Besa. Ja, e hapo. E ke provu. E kom provu. Po shijet sot pas kanë metë. Tu të hecë. Allah ta bo, zotin. Allah, që ti ma do se pasha zotin. Se është problemi që një. Jo, di. Puna më nëmë, dhe sa po vinë. Jo. Që ashtë edhe jo, tu veti bëni. Shpis. Sani shpis të burë. Gruja shpis, sani shpis, sani ma mirë s'ko. Qështu i bëm? Eca se i kam 25.000 termine. Qashtu, kalo mirë. Dal një det. Dal ho një drekon të ju ati. Aj, keni special. Dal. Hajde për të mirë. Hajde mi sëgje. Kalofshit mirë për të mirë. Tonë, qa. Sa mi prunit i sot, kam kalzohu që e më intereset ma shumë. Gjërë, ti kom prun 30.000, e di që jem pak. Jem keq mi jem. Po, ki dorim Nuk lahat boshi me 30.000, se kojna, kur i krynë të atë mësë? e bani tolerancë ndaj me gradualisht, së 30.000, po besoj që në tarmen të pastrojnë, në përgjithësi, krejt paret i lajnë. Hiq më se ki mëra këtë punë. Vetëm të kisha lutë. Ma mirë pak se esh, po nuk... A të qëllosh punë, nëse mi bjen ka 30.000, që ato të fundit 30.000 ose 300 euro jenë të mijat, se tup t'i kom dhonë, tup do më një këthyrë, se pa e Mo ishmi mbledhë dhe bimi këtë komplet, se shështë të qysh, s'po ka grada, s'po re e, nuk kuptan. Po të kuptoj gjënë, po unë tash po shpluna pak a shumë, ti po m'vje shumë keq, po kuptoj që edhe po ngushtuar a shumë. 2 restoranet më të mëdha që i kemi, ato jenë ne me temi. Edhe besoj që kemi gjitha një mirë këptim me marë, një restoran, bilit pak të një, tjetën e shes, e ti baj pare. Kështu që, unë e besoj që kemi gjithë një gjuhë të bashkë në ti. Ideja e mirë është, s'po di, si jemi restorana, unë ma mirë shkoj mi shiti i fukarët e mija, se di, si jam jasoj la mija, po këpër, nëse se kuptaj restoranin, s'mu edhe me marë. Gjënë, jenë restoranet mira, unë e mendoj që ti mund me kry punë me to. Do shta unë t'jabë me një shmim shumë vëllitshëm, po ti shetë më shtrejt edhe është mirën toni. Po prapë se prapë unë të rinë fjarë gjithë dushti, po edhe një lutje ku pasë. Dikot e sekuli se e ka më taj një obligim shumë të madhë. Nuk e di qysh du me i përballu. Qëllimi jem është që une me leken edhe me arbenin une i kom prish senet. Ja, absolutisht. Une po du me konë krahun në juj, po tash jem met me një kryq. Asa ne, as kënena. Biseda me Sokolin
bani tolerancë, biseda me besnikun, e di që i kom lëndu. Une, i kena lëndu na, po tash une, po të përgjithësi nuk muj me hjekun. Bina këtë në regull, po që ti tash ta thash edhe herë, dush me të shmu me të vërtet se muj me të besu. Ti si thëjmë plesh, besnik bano besë kuj mos i zanë. Na të kemë zonë besë edhe ti e dilë fort mirë se na keni damtu kogje fort. E i dam është la kogje me probleme, kogje me njerësi, kogje me sakrificat loja, i mi dalë s'keja. Tash me të pranu bashkështu direkt, unë jem kundër asaj me një herë, po kuptën. Respektojt në raj, mirë për të shmoje. Edhe me besnikun, edhe me Sokolin, kom folë për këtë temë, dhe flasë për këtë temë. Qka po thëjnë edhe? Pa edhe ata janë njëjtin menim si une që po të besojmë, po apet s'po të besojmë, kuptën. Se jemi përvlu i herë unë. Pra të shmoje, të lutna, paguj borxhet me regull. Nëse është puna të restoranat, nëse restoranat mirë, okej, menoj, besoj si do dali ditë të baj telefonat, i shojmë atë restorana, nëse në konvenojnë, nëse në pëlqenjë, bisedojmë, nashta mund një zbatush aty së herët, po mu vje mirë vajzë pari si i ndryshu si maj si i konë, edhe i herë, të lutna, e pra tash e mas, respektëm, i ndërum se e pres piteje, se të kom respektu gjithmonë. Anë jam mirë që abani të jasë shia. Mirë vëni, mirë veç 100 probleme, 100 të lashe. Po, probleme sa me desht. Bisedova sot me djemët. Po? Edhe mua në kun pak në ty se kinë se i kelon mas dorë. Djem? Po. Në mu? Po. Po s'ki fajti jo, asa ta s'kam faj, se kur të munohesh shpirtin me lanë mas dikuj, kur nuk del që ashtu që shepret. E kum lanë shpirtin mas tyne, tu i këqyr, e tu kujdes si kur mu kanë t'mitën. Edhe jo si mu kanë t'mit, po jom kujdes edhe ma shumë, veç pëse se kam pas as non e as baba ty, e s'kam faj ata që folin, se që tu shpirtin ma kanë pru. Po ti e din shumë mirë që ata se kanë nalën këtu. E as babe. Ata po njën të nënçmunë, se ti pas ke kriju një lidhje me një farë besnikun. Marre, krejt po e dine va vetë mos me dita. Pse unë e vogël s'jam. Unë e msheft, prej kërkujt nuk e ku majtë msheft. As prej aty në as prej teje. Ty ku me gjithë me të regu vloja? A me të ngarku dhe me problemet mija? Unë besnikun e ku njoftu me djem. Msheft nuk është që e ku majtë. Marre du të me të ardhë, edhe ty, edhe aty në që mirë me jetën teme. Jo, venir, marre du të me të ardhë. Ty, që krejt me ditë pra vlau tanë, ti motër e jam e ja, është me ditën këtë punë. Po, në regull. Unë e ty mërit kisha kallëzune, nuk është që e majtë msheft prej teje. Zotin arrujt me majtë msheft. Po ku me qetu, ma të ngarku dhe ty me problemet mija? O, e di që ashtu është. Po me gjithat, unë i vlau e tja. Unë jam vlau yti. Po mirë, mos bojde. Tash e tutje, s'do t'i kesh më barë. Unë do të kujdes në për këtë. Lebre, mirë bre këto fjallë shkajnë, këto fjallë ka shrana vloja. Ma bre se 100 probleme i kam bërë, nuk e kom pas letë më marrë me ta, se e kanë moshën që ashtu delikate që është, do është shpirtin ma kam pru me dalë. E nuk është që ashtu vloja me reagu pa lidhje. Psa, po do këtë që mirë që kom pritu në denë që të moshë mos me gjithë kërkana? E di që e krejkohet, po me gjithat, vlavjet jam. Po, mos vojde. Tash e tutje, unë do të bëj zgjidhje, edhe për veten time, edhe për djemtë e mi. Ani bre bën? Gjej zgjidhje, unë nuk jam kur gjë kundër, po mos ma hop që atë mundin se me shpirte, me zemër i kum... Larga saj, nuk ta hupi. Ti me gjithat je motër e imja, po me gjithat nuk do t'i la më barë. E di që se ke pas të. Beston që as natë, as ditë s'kom flej, tu ju bo buk, tu ju shi, tu ju hekuroz. Sikur mu kanë t'mit, bre? Besoj, bre motër, besoj. Po me gjithat, po t'vike i nati. Me di tjetë para te e për motër, a? Po mirë bra, mirë më falë bloja, po pa asë një të keqë, unë e kom e të qitë, kom e taku me besnikun. Ta më puna unë e me majtë më shep, veç që s'kom dasht edhe njëherë me ta ngarku kryt ashtu, të isha hajtë qëtësosht me shohë që njëherë i krynë të probleme, unë nuk e majtë më shep. Si të sjetë tash po më interese me ditë, a është besniku e djallit që e kam taku njëherë? Po, pikrish besniku është. Me gjithat është djallit në vetë. Po tash nuk për di tash njerës po ndryshojnë, po kështu sjellit njerë... Ajanës kom hi bash lidhje serioze, po gjestët e sjellit mira po do këtë njerë që i ka. Mos u bëna vërtetë. Me gjithat, shpresoj se kam u bënë. Ati jam verë, a mirë kisha dash pak një folë një najtë gati se përbez pak
janë lasdru. Do ta kam parasysh. Ju fol pak. E, gjënëm ti, Visali, ku shën ta djemë se s'pinë gjë? A, këta janë do shokë të mi shumë të mirë, edhe janë punëtorë, biznismena shumë të fortë, edhe i tërgoha që të vazhdini unë se mu, edhe pata qef shumë më të pa. Biznismenet, qasi du të mi pasu? Punëtorë janë shumë të fortë. Pse, edhe ju i ditë pa martuna? Ja, pa se qërem na jem të martohëm, vish pa dhe pa kem qef këtë shokën tonë, me martohë, me rahatohë. Mirë, pas ke morë vetën qovë, ju për nese, vitë një ta dini dytë. Po. Vëllohi e ka gjeti nëse rakoqër që ti kushës temë. Sëret në letër. Sytë për tjesin tonë. Qa fletë o bacë? Po e marrë këtë mikun tonë, do kesh një dhurat nga unë. Qka më thasë sens mura vesh, Nga Shqipëria, orë? Po i Shqipëri për dhe qërim të Shqipo ka fletë. U ka rita pasha zotën. Qësi, pasha zotën, për na lozën marijim, së flasëm dy porë, pës e vëlloj na Kosova Shqipnia si kur e donë përqysh një mëllë, po, qashtu? Dhe visi folin pak me gramatikë, shqip folin, po neve na do këtë ma interesant. Po ti s'ka bone që të pore? Po sa parë janë pyetja pas çajin? Vëlloj një 6.000. 6.000. Po shërim 6.000 po tjeda, 7.000 unë. Po. Ti tha është edhe 3.000 po më vyt. Po edhe 3.000 po, qashtu edhe 10.000 po. Edhe tjerët për mësitni, henes duhet. Ko ka burri mirë pasi çajin, bja japon 5.000 euro, vish në takojmë për në çështje marrë vesh. Hiç pasi gjithë. Gjithë mahallalë po të shërim. Jo, a unë shok i yti. Po. I besoj më në? Ja, po. Me qenë ka njëri besushim baci qërim, mos harro, pushimin në det e ke nga ana ime. Jo, që farë shok ka. O, pasha zot, jo më çfarë pushim, ja pushimin mu me jep sakuli. Ja sakuli me pushim se taj punë. Nuk po flas për pushim. Po, nuk jam punëdhënës. Po flas për pushim në det. Pushim në deti? Pushim gratis në det do ta kesh. Ja, në deti, ja, marë gratis, ja. Wallohi lakmi për ta kam qëfar shok shpaske edhe në gërë. Ja, po. Mas ma merë shtyrë, mas më këret. Mi morë shokt e drejt e të unë në flija rakosha me afsit, o ju jesin gjizat që rakosha e përmena. Haj, po të qërim, që ku po thret? Jo, po thret, valla fysha. Thret rakosha. Po se ropri, mi janë gjanë, janë ty reha. Po. E që të kove këtë për me. Hajtë këtë ditë mirë. Hajtë faleminderit, zoti për qëtë dhe është, faleminderit shumë. Të rahatojmë duket. Babosh, sa kime na një diçka? Foni. Po ngojme dhe jem. Mijarifat, unë për ty kom tepëri. Jo pak për shumë respekt. Faleminderit. Po, kësaj here, ka marrë me të lutë pak me punë. Po kom qef kësaj here ti me mgu mu diqka. Po, fali me ju ndëgjoj, nësër për me ju ndëgjoj, veç mos më detyroni se unë jam njeri pjepur. Jo, e tim. Pa gjim, na, babosh. Belkize! Hajde. A do me piti shka? Pa kuj. Babosh. Kime na një diçka sot. Po, une edhe Venera kemi arë sot me të lutë Belkizës mi a falë. Edhe ju dy mu ba prapë bashkë. Alban, Vener, po nuk i di pse për lutë një. Unë sa si kun bo? A i ke bo, as i ke bo, aty na nuk muj me dit, Belkize. Aty e dini ju me zveti. A mi gjarifat? Po merën si është ju dy me gjithë një marveshje me zveti. Me komuniku, pa jo me shku më kështu, me kokë forësi. Qa, pa e shenë edhe ju vetë, qëfar respekti ka për mu? Kur pa respekti? Ju më mboni presion falja.
Për 100 euro vati tash. Në rregull bre bab. Po në rregull është. Edhe kësaj herën mja fal. Edhe Belkizja ma nuk e ngrit zonin. Besa edhe të respektaj. Me Gjarifat, pak edhe ti dush me kuptu. Belkizja, ti Belkizja nuk mund është moshty me burë, se ky burë është, po dhe ti me Gjarifat është mirë ka pak rrugën mjallë shumë Belkizës, ha? Po thamë atin, se kjo është femën e pak me gjithë një marveshje me zveti, a Belkizja? Pasha zotin Venir, Alban. E kum lo, e kum shpërlo, e kum vesh, e kum mo, e me hongër, me pi, po krejt në është mi ka gju. Për çka? Për do thmi. Dhe Gjoni sa e paftyrë është. Ande Gjoni, e unë ty gjithë shka të kam bërë, të kam shetit, të kam qune për restorante, qa ke dasht të kam ble. Pasha derën jam përgatit sa shpejt edhe shpesh edhe dreken. Kafër me i ta kom për të shtratë, të kryjt e kom për kafër. Për ishtë atin hiq, bërjava. Shka këta ku se bindë. Në kur gësin të dhëtë, vesh të dangala, e të bole fundit. Ka fillu edhe fëmit, s'po e respekton, vesh për i bëtet. Hej, mos rej. Unë ma shumë po i qyri fëmit tu se gjallin tem? Po të më thumë, njerit po thumë mos raj, a ti a ki mem, që i thuët njerit mos raj, a peshe. Na erdhëm ju pajtu, e ju i vicinituar, tu e nëzhe situatën. Belkize nuk është në regull që shtu, mi thonë mi gjësem, po ranë. Kur njetë nuk pasanim i gru, mi thonë burit, po ranë. Nerbat mi qobra, a? Gjone një marveshje me zveti mi Gjarifat edhe kryne këtë punë, se nuk kini mot vegjel. Jo përbes, kështu nuk banë. Janë zërë dhe jo furin. A më s'podoni para neshta shtu, murreja? Na të dy, të ju respektu ju dyve maksimum, e tash ju këtu para neshta një me prish punën. Hajde, zgjat një dorë njëni tjetrit, pajtonu për hatrin ton me Gjarifat. O, këtë e kemi, edhe një mundu këta me bo një ri, po këtë. Oj Venir, nuk është veç foj jam, është edhe foj i këtina. Edhe ky nuk është bas i urt, është i shtirë si kur gjarpën, burri plak. Babosh, qëtësau. Ole plak. Qëtësau. Babosh. Qu. Mere pa. Qe pa të mi, Belkiz, qu, din, jasë në syme ti pa. Qu. Kur, kështë pikë më mi. As zoni, kërës du me tani, as shikë me ti po. Oj, Belkize, ule me rëzë ma i gore. Belkize! Babosh, qëtësau. O, mi Gjarifat. Plak e keqe. Pije pak unë në shpejt. Mosa e shtremët. Qëtësau, babosh. Pull, mosa. Qëtësau, babosh, qëtësau. Anive. Unë e plak. Anive. Ja, pak. Gojan pak. Babosh, qëtësau. Hajë se u qëtësau, mere të kekë që di. Mere. Pa e marrë të njënë se ma. Ani më dhejtë shumë. A më donë dishka ma amëll? Ja, sot, të bojmë dashme. E që më ka orke që ka shku, pa një me kam. Se e kom dash dreqe, pa spero kur goja si nare. Pak e shtirë. Se më ti vado jo, pak të shumë. Po se pas nga di që ke hekë që ka të Po shumë se? vado e për dit i kom blinë qokolada. Babosh. Babosh. Për dit. O, babosh, një Qokolada, as nonës, as grus teme se kom thonë. Më së mërzit. Nonës tonë si kom blinë qokolada, se qokolada e Më kom së blinë. mërzit. Am kimu? Që tu një në qaj ma ka blinë, Më së kujtë mërzit. tjetër. Shkoj kjo? Ne. Edhe ne po thom kur më su kthejt më. Ne, e qashtu. E gjojmë tjetërën. A tharë, o ty, unë ju nga juve, e ty, po vërnoj, shra me zhe. Që ato dhe mi Gjarifat ashtë për hatër tonin, ashtë E di, pajtohesh. gjithë këni po mirë për kësë bimë.